Nuk duhet të lëmë njeri në këtë gjënë që kemi ndërtuar, domethënë me mënyrën si e kemi, nuk duhet të lëmë njeri të na kryesojë. Jam shumë dakord, unë ty ta le komandën, njeriu tjetër jo. Jam i bindur që edhe ti mua, po njeriu tjetër jo. Domethënë, ideja është, hajde funksionojmë. Si, si? Nuk bën të lëshoj komandë asnjëri, sepse duhet jemi të fortë deri në fund. Eksakt. Të gjithë të barabartë. Të gjithë të barabartë. Nuk duhet perceptohet asnjëri më i fortë. Pra, ti ke Jo, po them, sikur të duhet dikush që të dalë para, unë me kënaqësi te ty kam besim. Se e di që po ecim në të njëjtën linjë dhe po i ndajmë të gjitha gjërat bashkë. Ndërsa njëri tjetër nuk lejoj të bëhet komandant. Se po ashtu isha pozicionuar te Stinja në fillim e le të vazhdonte loja Stina e Miri. Jam shumë në merak për Selinin. Edhe unë jam në merak për Selinin, edhe nuk po di, nuk po bëj biseda të ngrohta me atë vajzën, po përpiqem ta mbaj afër, po përpiqem të jap vetbesim, po përpiqem ta bëj të kuptoj ku është. Po nuk e di çfarë mund të bëj më shumë që të vijë. Duket sikur, domethënë, ka këtë merakun. Më tha dhe një gjë që pa që i kishte dërguar i ati një letër. Po. Që s'ka arritur ta deshifroj akoma 100%, po disa mesazhe nga i ati i ka marrë, tash se që janë këto mesazhe nuk arrita, ta nuk doja ta pyesja, se nuk doja, se plus që është letër konfidenciale, përderisa se dha në ekrani. Ajo do të kuptoj që me Mirin nuk ikën finale. Dhe unë prandaj është iva çik xixat që rrezikohet për me dalë. Edhe unë bëjta balancën nga ana tjetër, i thashë mos e vri mendjen se ti nuk del. Do ta bëjmë Selinën lider këtë javë apo mos gabojmë prapë? Që do të jetë njëra nga dy gocat do të jetë. Selina ose Lora. Me Lorën kam shumë më tepër besim.